do të jemi të fokusuar tek Federata Shqiptare e Futbollit që do të zhvillojë zgjedhje në datën 2 mars, por ka zhvillime të rëndësishme pasi është kallëzuar në prokurori drejtuesi aktual kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Krimi ekonomik i policisë së Tiranës ka kallëzuar në prokurori presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, por edhe vetë Federatën Shqiptare për abuzime me fondet apo edhe shpërdorim detyre. Kallëzimi është bërë javën e kaluar. Kam në komunikim të drejtë për drejtë kolegun Arsen Rusta për gjitha detajet në fakt, për çfarë bëhen fjalë këto hetime që kanë nisur. Arsen, mirëdita, të përshëndes. Çfarë mund të na përcjellësh dhe le të themi për çfarë është kallëzuar apo po hetohet konkretisht drejtuesi i FSHF-s këtu 20 vite? Një verifikim i krimit ekonomik në policinë e Tiranës ka zbuluar të paktën përgjegjësinë për dy vepra penale, siç është ajo e vjedhjes dhe vjedhje duke shpërdoruar detyrën ndaj kreut Federatës Shqiptare të Futbollit Zotë Armando Duka dhe vetë këtij institucioni, organizmit të qeverisë së futbollit në Shqipëri. E për këtë krim ekonomik në policinë e qytetit ka referuar tashmë materialet në prokurorinë e Tiranës, aty ku pritet të hetohet Zoti Duka dhe FSHF nëse kanë apo jo përgjegjësi penale. Në fakt gjithçka ka nisur pas një procesi civil ndërmjet ish presidentit të Tiranës, po gjithashtu dhe Federatës Shqiptare të Futbollit, ku trashëgimtarët e tij kërkonin një dëmshpërblim për borxhin dhe ka zbuluar gjykata se Federata Shqiptare e Futbollit kishte kryer transferta monetare në klubin Tirana, por jo në llogaritë e klubit, por në llogari individuale apo personale të disa persona për të shmangur kështu borxhet që klubi Tirana i detyroi një individi. Për këtë arsye tashmë krimi ekonomik e cilëson këtë si shpërdorim detyre, por edhe vjedhje duke shpërdoruar detyrën, por jo vetëm kaq, sipas një dokumenti të siguruar nga reporti rezulton se Federata Shqiptare e Futbollit ishte në dieni edhe të një borxhi prej 108 milion lekë që klubi Tirana i kishte drejtorisë rajonale Tatimore Tiranë, por nga ana tjetër, dhe pse ishin llogaritë bllokuara, Zoti Duka apo Federata Shqiptare e Futbollit ka kaluar parat në llogaritë e individëve të lidhur me klubin Tirana duke shmangur rrugën ligjore apo kanalin zyrtar të komunikimit edhe të transfertave monetare për të hequr në një farë mënyrë të drejtën për të vjelur parat ata të cilët kishin borxhe për të marrë, siç ishin tatimet apo ish familja apo familja Seferi e cila kishte një proces gjyqësor me klubin Tirana. Arsen, po ka diçka të re, pra sepse ne kemi përcjellë që janë zhvilluar edhe disa seanca gjyqësore, ndonjë paraprake, ndonjë është shtyr edhe për të njohur me dosjen hetimore apo edhe për shkaqe Covidi. Ka ndonjë të re nga kjo sepse llogaritë e Federatës Shqiptare të Futbollit janë të bllokuara. Seancat vijojnë. Për sa i përket i procesit civil për kthimin e borxhit apo shlyerjen e detyrimit monetar, procesi është ende i hapur në gjykatën civile të kryeqytetit, ndërsa veprimi më i fundit që ka bën me përgjegjësi penale është kallëzimi nga drejtoria e krimit ekonomik policisë Tiranë në prokurori për të gjetur përgjegjësit. Gjithsesi mbetet për të parë nëse do të ketë apo jo përgjegjësi penale, por tashmë kallëzimi është referuar në prokurori, aty është bërë regjistrimi dhe pritet që Zoti Duka apo edhe pjesëtarë të FSHF-s të pyetën nga prokuroria e kryeqytetit për këtë kallëzim fakt bërë nga krimi ekonomik, por edhe për veprimet e kryera ndër vite, por edhe për gjatë kohës që llogaritë e klubit Tirana kanë qenë të sekuestruara për shkak të borxheve. Por nuk janë vetëm me këto, ka edhe të tjera në fakt referuar e zhvillim më të fundit, ka edhe denoncim publik nga bashkia kryeqytetit, e cila po ashtu pritet që të bëhet pjesë e këtij referimi tashmë të regjistruar nga prokuroria e Tiranës. Po, sepse edhe bashkia e Tiranës Arsen është aksionere e klubit të futbollit Tirana. Në varësi, le të themi se çfarë vendimi do të marrë gjykata civile e Tiranës për bllokimin e llogarive, sepse është Federata Shqiptare e Futbollit në një farë mënyrë që nuk e di ka bër kallëzim ose ka referuar veprimin e përmbaruesit për bllokimin e llogarive. Ndikon te ky hetim? Në fakt, Federata Shqiptare e Futbollit kërkon zhbllokimin e llogarive të saj për vlerën e 6 milion lekëve të reja, apo rreth 60.000 euro, por nga ana tjetër ajo është një proces civil i cili nuk ka as pak ndikim tek ky proces penal tashmë referuar nga krimi ekonomik. Nëse do të gjenden në përgjegjës apo do të ketë element veprës penale, atëherë do të përballen me ligjin. Shpërdorimi i detyrës është një vepër penale e cila ka një marsh dënimi nga gjop deri në 3 vite burg, por nga ana tjetër vjedhja duke shpërdoruar detyrën ka një marsh ende më të lartë. Por ka
një debat në fakt edhe akuzat ngritura publikisht tashmë edhe për një shumë monetare në vlerën e 2.1 milion dollar apo euro, të cilat kanë mbritur nga UEFA në Shqipëri dhe rezulton që ato kanë humbur, nuk kanë kaluar në destinacionet si që ishin përfituesit klubet shqiptare. Mbetet për të parë nëse edhe kjo pjesë apo edhe kjo llogari dhe kjo shumë monetare do të verifikohet apo jo nga prokuria e Tiranës. Pra, Arsen, momentalisht, le themi jemi në situatën që javën e kaluar është bërë referimi drejtorisë së krimit ekonomik për këto abuzime me fondet që i kanë kaluar klubit të futbollit Tirana. Në lidhje me dosjen e Bashkisë Tiranës, nuk e di kush mund të ketë kompetencë. Bashkia ka bërë me dije që do ta referojnë SPAK në prokuri përveç edhe në organet tjera të hetimit ndërkombëtar. Si mund vijoj hetimi pra? Edhe në këtë aspekt, pra në lidhje me denoncimin e Bashkisë Tiranës. Reporti i zonës. E, do të presim në hetim apo procedim. Parse mund të vijosh. Mund të vijosh se kishim shkuar shumë vogël, mund të vijosh. Nëse ka regjistruar ndonjë hetim apo procedim prokuroria posaçme kundër krimit të korrupsionit ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit dhe ndaj presidentit të saj Zoti Armando Duka, SPAK është përgjigjur që ende nuk kemi një hetim të tillë, nuk kemi asnjë kallëzim dorëzuar në zyrat tona, ndërsa në prokurinë e Tiranës përgjigja është se kemi regjistruar tashmë referimin dhe kallëzimin dhe materialet e përcjellura nga krimi ekonomik, ku në të tjera në dosjen e përcjellur nga krimi ekonomik janë paratë munguar apo 2.1 milion euro të UEFA-s, është raporti i pagesës në llogaritë individuale të personave të lidhur me klubin Tirana dhe jo në llogaritë zyrtare, por gjithashtu është edhe detyrimi ekonomik që klubi Tirana për 108 milion lekë i ka drejtorisë rajonale të tatimeve, por nga ana tjetër Federata Shqiptare sipas krimit ekonomik edhe pse ndjen të këti fakti nuk i kalon të logaritë si pas legislacionit, por shmang të atë blokim që kishte klubi Tirana për ti favorizuar antarë të këti klubi për të marë paratë. Por nga nga tjetër, kjo ka sjell edhe një proces tjetër. Jo vetëm logaritë e klubi Tirana janë blokuar, por janë blokuar edhe vetë logaritë e FSHF-s në vlerën e 60.000 eurove për shkak se do duhet të rheqi në borgjin përfaqësuesi trashëgimtarët e familjes e cila ka pasur pronsinë e klubit Tirana për para se t'ja shiste presidentit aktual, zotit Refik Alili. Po, bëhet një shumë fjalë për një shumë të madhe, në fakt tek mbi 60 milion lek të reja, apo tek 600 euro. Diçka do të pyes, në 2 mars, Arsenia vendosur zgjedhjet për president Federatës Shqiptare të Futbollit, zyrtarisht dhe momentalisht nuk ka ndonjë kandidat, Armand Duka ka shprehur dëshirën për të garuar. Nuk e di çfarë ndikimi mund të kenë këto hetime, mund të përfundojnë në një kohë më të shkurtër, apo... Në fakt, hetimet proceduralisht kanë afat nga një ditë deri në një vit e më pas do duhet që prokuria të kërkoj në gjykatë zjatë e afatit, çdo 3 muaj, gjithsesi, vetëm për të parë nëse do të kemi një reagim shpejt prokurisë Tiranës dhe zbardhjen e përgjësive penale individuale të çdo personi, pasi vërtet është kallëzuar Federata Shqiptare e Futbollit dhe Zoti Armando Duka, po varet kush prej tyre, ndoshta stafi i Zotit Duka apo vetë Zoti Duka ka shkelur ligjin apo askush prej tyre se ka shkelur ligjin, do të jetë prokuria që do ta nxjerr këtë fakt në dritë nga hetimet që do të kryejë, por gjithsesi të paktën me sa duket deri në 2 mars gjërat nuk do të jenë edhe aq shpejta, pasi krimi ekonomik shprehet se për të arritur deri në këtë pikë u kanë dashur shumë javë, muaj, pun për të dokumentuar shkeljet ligjore të transakcioneve të cilat janë po ashtu edhe këto vështira për të zbardhur, llogaritur këtu edhe letër porositë ndërmjet bankave të nivelit të dytë, UEFA-s, FIFA-s, por edhe personave të lidhur me Federatën Shqiptare të Futbollit. E qartë, mirë Arsen, faleminderit për këto detaje.